Letë mos ndalim lutjet për Ukrajinën e martirizuar ku lufta ka shkatruar gjithë shka, përshirë dhe grurin. Ky është një ofendimi madh për Zotin, pasi gruri është dhurata e tij për të ushqyer njerëzimin. Brit me miliona njerëzve që vuajnë shkon deri në parajs. U bë thirrje autoriteteve të Federatës Ruse që të rikthehen marrveshjes e grurit në detin e zi, në mënyrë që transporti i drithrave të rinisë në mënyrë të sigurt.